Gjukata e Tiranës ka rrëzuar padim për shpifje të ishën drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Agron Kuliçaj ndaj Sajmir Tahirit, aktualisht ministri i brendshëm. Vendimi është marrë mesditën e së mërkurës nga gjyqtarja e çështjes Fatime Deçolli. Padia ishte depozituar në gjukat pak muaj më parë. Kuliçaj paditi për shpifje ministrin e ri të brendshëm për shkak se ka akuzuar për kontraband mineralesh. Ndërkohë, pas deklaratës së Tahirit, policia e shtetit doli në një reagim zyrtar ku tha se akuzat e bëra nga Tahiri nuk do të zbehnin arritjet e mëdha të policisë në luftën kundër korrupsionit. Disa muaj para zgjedhjeve të 23 qershorit, gjukata e Tiranës dënoi fillimisht deputetin e PS-s në atë kohë t'i paguante fëmijëve të ish-kryeministit Berisha nga 2.5 milion lekë secilit, ndërsa apeli e reduktoi gjobën në 1 milion lekë secilit. Aktualisht, ndaj ministrit Tahiri janë ende në gjykim edhe paditë të tjera për shpifje të depozituar nga ish-ministri i brendshëm Flambur Noka dhe ish-zëvendës ministri Arben Ristani.